të Edi Rams ndaj pronave të biznesmenit Irfan Hysen Beliu, i cili është njëkohësisht pronar medjash. Ju garantoj se kjo që shifni aty nuk ka asnjë lidhje tjetër përveç se hakmarrjen e egër primitive të Edi Rams për qëndrimin që këto media kanë mbajtur në informacionin e qytetarëve shqiptar. Un kam këtu me vete shkresën në të cilën IKMT në vitin 2017 merr përgjigje se resorti po ndërtohet mbi bazën e një vendimi të Këshillit Ministrave dhe pra ka leje dhe çdo gjë pas kontrolleve. Ky akt i shëmtur i njeriu të sfazur nga fakultetet mendore, i njeriu që përfaqëson errësirën, përfaqëson arkaizmin më të thellë njerëzor në hakmarrje, është kjo që ndodh sot, një ditë si kjo, e cila është një ditë e veçantë se një burë shtetasi i madh, i një vendit të madh, viziton vendin, ndërkohë fadromat e hakmarsit primitiv të verbër i futën një resorti turistik ku Partia Socialiste ka zhvilluar me dhjetra e dhjetra aktivitete elektorale.